Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Lucerne dhe japim sim online në matematikë. Kem ditën e Merkurë, 30 qershor 2021 dhe jem të analizat statistikore, shpërndarja normale. Shpërndarja normale 9%. Dojmë e gjithë këtu 9%. Ne dim kjo tabela neve na tregon vetëm vlerat mbi 50%, pra ta na duhet ket me atë sot e përdorim një trik apo një anë të cilën thjesht e transformojmë në përqindje në tjetër anë. Dhe këtu, do të thotë kjo pjesa këtu në mes është 91%. A kjo vlen të thotë edhe këtë për këtë pjesën e sipërme, këtë 91%, sepse 91 plus 9 janë 100%. Dhe tani shkojmë e kërkojmë këtë 91% që në tabelën tonë. Dhe gjejmë dikon këtu të 93 të 1.3, ka dole, 1.3, që e bënë kjo? 1.3, 4, 1.3, 5, e shkrym të z, bara z, 1.3, 4, 5. Po pse? Ja, dhe thot, pse standardizohet kjo në 0 dhe 1, ha? Dhe thot, my, bara z, 0 dhe devijimi standard bara zini. Nuk jam i sigurt, por mendoj se arsyeja është kjo, ne këtu do të thotë çdo herë po e kalkulojmë këtë farë sipërfaqen. Dhe me kalkulu sipërfaqen i bjen, do të thotë e kem këtë funksionin këtu, kjo është një funksion, ai cili po ngritet, pastaj po zbret. Dhe ne integrojmë këtë, do të thotë, në vend që të kalkulojmë derivatën, e kalkulojmë integralin dhe kalkulojmë pastaj, do të thotë përmes integralit këtë sipërfaqen, a, thojmë fillon diku nga 0 në fakt e kundërta është e vërtetë. Ju e kundërta po, 0 është këtu në mes, do të thotë ne po thojmë tani, këtu e kem boshtin x, këtu e kem boshtin y. Dhe ne duke kalkulu integralin, na integralin, dhe të kem një funksion, kjo funksioni këto është funksioni x, funksionin nga x, pastaj e kalkulujem integralin, të këti funksioni, dhe të kem këtu integralin, dhe pastaj, dhe të të fillon këtu nga 0 dhe shkon deri te 1.345. 1.345 do të thotë pastaj e kem këtu barazin, na duhet më u kthy në playlistën e integralit, nuk e di sa jam fut aty në kalkulimin e sipërfaqes, nuk më kujtohet, por a kjo është pastaj barazi do të thotë e plotësoj një herë këtu për x 1.345, çdo x do të thotë zaventohet me 1.345 minus, dhe thot këtu çdo x me 0. Dhe kjo neve na sjell pastaj këtë sipërfaqen këtu. Dhe kjo sipërfaqja është sa është kjo? Është, do thot 50%, 91 minus 50% janë 41%. Këtu kem 41%. Në fakt, me dhe kjo tabela këtu, do të thotë tabela jonë na ja përqind të tamam në këtë mënyrë, se do të thotë në minimum gjithmonë e ka 50%, do të thotë këtu në alt. Është 50% plus 0, ha? Plus këtu 0, sepse jemi këtu në mes. E pastaj shkon duke u ngritë, do të thotë në këtë mënyrë pak a shumë siç e kuptova unë, funksionon kjo. Dhe që të na që të dim të thot se çfarë funksioni është ky fx, na duhet me centralizu këtu në 0, do të thot my bar 0 dhe
Na duhet me, do thot, me njësu, apo me këthy, devijimin standard në njësi, do thot, në një. Dhe kjo thirret, kjo proces thirret standardizim, dhe duke e standardizuar, ne jemi në gjendje me zbulu këtë funksionin fx, nga i cili pastaj mund të kalkulojmë integralin dhe nga integrali e kalkulojmë sipërfaqen. Kështu pak a shumë e kam kuptuar deri tani. Por mund a dikur më futa pak më thellë në teorinë dhe me gjetë aty arsyen. Mirë. Do të tani e transferojmë këtë në tjetër nënt këtu, ëh, dhe shkruajmë këtu my minus 1.345 multiplikuar me sigma. Ja, dhe pas do thot pas se kryet i gjithë ky proces, ne pastaj ne kem drejt këtu me fut për my dhe sigma çfarë do lloj vlerë që dojmë. Mirë.